الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وارزق لنا من لدنك علما يا رب العالمين. Allahu Celle Şanuhu inşallah ne kabul kabul kat acerim. İnşallah ne bon kabul edhe ibadet e tjera si namazin, zekatin, sadakan edhe çdo vepër sa do me ken e vogël. Thuhet një thani arabe, banë një punë të vogël dhe gjuje në deti. Të mërmendje që hup nuk humbët. A ke bon për Allah? Mos u bon marak. Nuk thot as kush falemnderit, nuk thot kush nuk ta din për nejër. Ti bane për Allah dhe u kry puna. Ska nevoj me ta dit as kush. Pra ne, insha Allahu Teala, dhe na i bajmë qështu punët për Allahun Gjellë Gjellalu. Sot me qenë se kemi pra vetit të ashderin bajram një orë, dhe të bëjmë sabër. Edhe une edhe ju, insha Allahu Teala, sa do pak të marim regula, mësime, edukime në fenë tonë. Sot, insha Allahu Teala, do të folim, ashtu më mori mendja, më kenë ma arsyshme, për ardhjën e pejgamberit në Medinë, prej Mekës. Pse lëshoi vendlindjen e ardhjën në Medinë? Se pejgamberi ka le e urritur në Mekë. Do më thonë edhe mas moshës 53 vjeqare ka ecë në Medinë. Ka pas një problem, një siklet, një vështërsi, pse me lëshu Mekë? Shumë është rëndë me lëshu vendlindjen e me shku me bo tjetër kundë. Qerdhen e mënajtë. Një, që u tha në Medinë pejgamberi popullatës? A arriti suksese në Medinë apo jo? Mësime shumë, insha Allah, të alam rënda një ore sa të mundim me përmbledhjet e gjërë. Që më në vytë neve njëtën tonë, vëtonin tonë, për popullin tonë. Vërsmarë deri të përqarje, deri të coptimi. E inshallah Allahu Gjellëshan unë amëson para juve që ka me thanë. E inshallah vetë e praktikojmë këtë rrugë të Allahu Subhanu wa Ta'ala. Mas të u ajapim edhe të tjerve. Në Mekke, në qabë kënësot, Subhanallah, kër ka ardhë për i gëmberi, Mekka qabja ka qenë pagane, me besime të kota, të mbrapshta, a gurit, a drunit, a statuja ka pas, si pas biografis, profetike, historis në islam, gjdo dit ka një statujës më ju drejtua, 365 ose popullor që thëjmë nga puta, përmendore, i kanë konsideru për Zotëna, si kur që kini ndëgjuë para islamit heret edhe para krishtenizmit të greket e vjetër, grekt, Zotënat olimpik, ku janë malet e olimpik në Greci, për aty rrjedhe dhe sporti olimpik, që është të jetë në gjithemi, Zotë në tasaj kohë, Zotë i dilit, Zotë i hanës, Zotë i dritës, Zotë i shijut, Zotë i breqetit, Zotë i natës, Zotë i ersires, Zotë i denimit, Zotë i mshires, Zotë i, kanë mu Zotë në. Shtu njerëz bërë? Pra ndaj ka artë lidhja qëllore, të cilës ne i themë në islam shpalje, shpalje Allahot mu bo bashkë me njerëzit e tokës. Me mësimet Allahot që me u orientu e mirë. Me shkua me një qytet ti, me shkua me një qytet që nuk e njohish. Qytet të madhësh, se fi, jo si Prizrenit. Prizrenit edhe mas me njoft, këshiri njerës ka përshkojnë orientohësh.
Më shku një qytet madhë që kur s'ke qenë Paris, Istanbul, London, Tokyo, ti me makinë me hi, që ka bënsh? Nëse s'ki shenja dhe nuk e njohë isha të vend, ti... Edhe kur mi e qëllu vendit jo? Ose me pas duhet atë navigacionin tash që është harta ku ja ke mësy me shkua. Por nëse se ki e ti ata? E, nëse të vjen ty një njeri, edhe thot ec mas meje. Ku po do më shku në filet bandin, thot ec mas meje. Edhe i reza i dritët. Edhe ti mazët. Atë të shpëton. Të shpëton. Ka ardhë pejgamberi njerëzimit me i kalzue rrugë. Keni vrejt këtu të na sotë. Ditët të tona sotit, shkën njerës të vorri këtu të stacionin jo të busë. A shëron guri bre, a shëron druni. Njerës sot i kje kësi mbrapshtina me ndoj. Dhe ato para ambulantës, ku mranda në ambulant, jenë specialistat, jenë doktorat, jenë ata të syve, të mëshkrive, njerëzve. Ai nuk nalet të mjeku më shku, për shka shkon të guri. Edhe më ndonë me qatë para pages gurit që ja bon 1 euro, 2 euro, 5 euro, sa jep, nuk e di, me 20 cent, e pagoaj registrimin të mjeku që te mjeku që është nën dhejë. Ky mjeku mbi dhejë se në për shëronë, nëse në për mjekon, ky polip shëfat mjekim për jati nën dhejë. Ky i gjalli nuk po dhimpset për gjallin, ky po kërkon më dhimb për fëmin e ti aj nën dhejë që ka dekë. E tash, aj nën dhejë që ka dekë, a ka mujtë me konë mjekë, a thua? A për i kuptonim brapshtinat shka janë? Shtu pësojnë. A mështë ti me shpëtu një njerit shtu, mështë një kështu ti. Po më pyët një herë njani mua me telefon, si me të gjithë të hoqë në Prizren, ku me të gjithë, si me të gjithë? Unë e zdi me të gjithë ku je, ku si je. Shpër lejtë e kjo vlo. Pse, ati nuk i kujtohët. A kjo ardhë në Prizren, po. Shko paguje një taksi, thuj, hec mas para me jebe vlo, unë po heci mas të je. O, sa mirë, tha, tu ka kujtu. Ugri puna. Me 2-3 euro e gjojnë shku po ki qef, a gjamina, shpina, se taksistat i dinë të senë. Aso leta, a më unë e spëdu me dhonë as 2-3 euro. Sa, mundoj ju atër, pra, masi spëdu me dhonë as 2-3 euro, thënë popullor që po të të varët, vlasnit tonë të të varët, gjumë aty në dhenë. Vërtajtu, vërtajtu. Atëherë pra si lo mështilu, mëzdash mi dhonë 2-3 euro. Atëherë vërtajtu, vërtajtu. Muslimani duhet me pasë shtu. Ka ardhë profeti Muhammed në Mekë. Besimi ka qenë kylloj. Shikoni djemë. Allahu Gjellë Gjellalu hu maz vdekjes pejgamberve. Maz vdekjes pejgamberit. Kush kanë ardhë? Kanë ardhë djetarët. Djetarët e fejës, që ato na që i thejmë popullor që këtu ulemat, me e për cjellë brez pas brezi rrugën e profetnis, pejgamberis, e me i kalzu popullit, mës me dolashit kur. Ka qenë me statuja i zeman, me plët puta, si cili jo afrue, edhe njeri është i quditëshëm, kër nuk e nje fejen, mundohet i thot dikush lutju që ti gurit se këtë shpëton. Ashtë guri mirë. Ose këti drunit, ose këti deknit, ti vorit, ose kësaj tyrbës, ose dishka ban. E tani këta shejtoni shka e mësën, edhe ty të thot, sot, në që të ditë të thot, e, po kër bjerë njeri në zërë, kuj nuk i drejtohet. E këtu ga bërë. Bashkë kërë të bëjesh në zërë, dëshmi u drejtua,
ai që ta zgjidh problemin, zori, e gurja ta zgjidh problemin. Këtu është pyetja, nyja. Bashkë kur të biesh në zorë, që atëherë dush me ditë kujmi u drejtua. Se këra në zorë, keqë drejtosh, edhe ma thellë hinsh. Kur nuk din notë më nëtua, a shkon prej bregit bregut, a shkon futësh ma thellë. Mësë futë ma thellë, se është thellë ma thellë. Tani, ja vështërsojsh, edhe zhytë sa vë mardhë më të zjarë, atëherë peshku i të mlajt i të fshinë. Atëherë hinë shtë edhe ma të edhe. Allah i të pështofë ty dhe mu. Pra ne kur ka ardhë pejgamberi në Mekke, ky ka qenë qëllimi. Ka ardhë shpallja prej Allahut Gjalla Gjelaluhu, më ju drejtua njerëzimit, që më sta adhurojnë gurë e drunë. Kjo vazhdon, adhurimi i gurit dhe drunit, me të pyjt, po pse po vazhdon, o hoqë, pse vazhdon kjo? Shejtani për gjithmon është dushmani njëri, deri në fund të sa ka kriju Zotit këtë botë. Gjith ju drejtohet me shtremni, gjith. Edhe sot njërzit, kjo pasa njërz besojnë në gurës e në drunë, në vorre. Baba filan, baba falan, baba filan, baba falan. Qëtë shtu bëjtë? E tash ti, du është mudhim, peshetis që jaj nuk onë në regullë mirë, tash ti du është mudhim me të ardhë keqë, mudhim sa i ka gabuar rrugën. Me thë nalu, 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 se unë e di. Sikur kur i jeti taksist, ti e shpëtimtar, ti e pasu si një pejgamberit që të ka thonë ty, nëse e bon Zoti sebep që ti t'jesh sebep për dikent me e udhëzua drejt, bon Zoti sebep ty me e udhëzua drejt, e ki sevapin matë mazë shpërblimin se të kesh pëthot një bot me pasuri. Shikoj jeta feja jonë që kanë. Allahu më të bon ty sebep me e uzu t'i dikend, e kish përblimit matë mazë, se të kesh një bot pasuri. Po pse një bot pasuri? Kur gjonë sa dhe një bot pasuri, sepse humbët, apo humbët një bot, ku e kje gjyshin edhe së tërgjyshin? Sa njeri ju sëtë thëtë, gjyshi jame ka pas gjysën e Prizrenit e tokës. Këmë barua, ka pasa ma kjo, e kohës kaluar. Gjyshi jem e ka pas kretë këtë jeni mahalën para 100 vjetë to ka ti ka qenë. Këtu, qështu thohet, s'kini ni? Këni ni. A qëtëri thot, gjyshi jem e ka pas këtu ka Bajram Curi ato tokat e Buzagilëkut, kretë atjet, këto. A qëtëri thot, keqilëkit atjet në një aglenicë, kretë babës tempë. E kohës kaluar. Ska marrë zgjeme veti, kohat të ndryshojnë, prënsia shitet, coptohet, uzurpohet, grabitet, pastaj prënsohet, prastaj ligjet vinë. O, Zoti madhë, vetëm Allahu Gjellë Gjellalu hu e din ditën e gjykimin, kush ka hec në drejtësi e kush ka hec pate. Allah, inshallah, këtë popull nuk e përqatë. U detyrua pejgamberi me lëshua Mekë, prej zullumit, prej vështërsive, prej pasigurisë madhe në Mekë, më ardhë në Medine. Për çka më ardhë në Medine? Me e formua, celulen e re. Hajde ti më shtetu qëtu. E të shtetu, se këshyra ne këshyra që e mund për më përndosh, shtetu për mund i shtetu. Edhe moj këshyri shkret edhe mu, hajtë. Ka ardhë pejgamberi në Medine, me formue një celul të re, një shoqërit mirë. Na tash, qka po bëjmë? Sën po e formojmë edhe na tash. Pse? Sepse rryma, shkollime, rryma ju thëjnë shqip, rryma, filozofisht të ndryshme, të cilat po
si dalgët e detit, si baticat dhe zbaticat po ballafaqohen një nën tjetër, cilat a munde këton, cilat a munde atë. Prandaj, s'ka qëndres as njona se se cilat u mshu dalga njëni tjetrit. A na duhet me kenë ma me siguri më të madhe, me qëtësi më të madhe, me stabilitet më të madhe, me paqe dhe me siguri më të madhe. Pse? Sepse i takojmë një fesë, një dinit, e cila në mëson paqen, në mëson sigurit. Qësh në mëson? Në mëson se në thotë, kush e merë shpirtin e një njerit për fajshëm, e ka më katin gjunahin si me i mytë tërë njerëzimin. Kështu në mësën, po kush ja falë edhe dikuj jetën, pacën, ja falë, edhe nëse është hakli, ja falë që tërkuj, si t'ja falë jetën të gjithë njerëzimit. Shiko feja që ka të mësën. E nuk të mëson në asë një mënyrë feja të bëjë shkeqë. Sepse feja vjen prej Allahut, e keqbërja vjen prej shejtanit. Së mundet me konë feja me mësu e keqë. Asë një në fejës ka mësu keqë. Pastaj njerëzit jenë, shqipë pëthuhët qështu, jenë djallëzu, unë ju thomë jenë shejtanizu, jenë dreqizu. Njerëzit pastaj, se feja asë njës ta ka mësu të keqen, s'ka mundësi me ta mësu feja të keqen kër është ai profet. Profetet, apo pejgamberet, nuk profetizojnë ka e keqja, ata vetëm ka e mira. Pse? Se shpalja ju vjen prej Allahut. E kush është ai që i mësën njerëzit nga keqja? Djalli, dreqi, shejtani, që aty në që të amë në që pja përmendi, iblisi. Dje, shka kishë mësua një shejtan? Një shejtan, shejtanin më atë vogël, me shkua para gjamin së pejgamberit me eksplozu vetë vetit. Kamikaz. Kushe kishë mësua atë shejtan? Feja? O dhe kishë bërë damin, lajmet e fundit promi këmë këshirë të Arabijës, 4 policë para gjamin së pejgamberit i kam bytë, edhe 5 i ka plagu. Vetin plus, shejtani. Shiko shejtani, shejtani në vogël, që ka e mësën. Tash me qua ata, i qohet për Allahut, Allahut e në gjallë. Shkat kanë faja ta që i mbytë ti? Edhe dy të tjerë, në lindjet gadishullit atje, në gjami edhe ata i qohet. Edhe ata në gjami kënë hi. Si kur më në hi neve në i shejtan, tash, hajtë të bëjë që të keqë që të. Kushe mëson? Feja? Ja, feja janë është e sigurisë. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, kër i kanë le vajzës vetë dy djemë, që i dinë ju, Hasani dhe Huseini, dy nipa të Resulullahit, dy djemë të Hazreti Fatimës, radiallahu anhum. Kartë burri Fatimës të pejgamberi, ja Resulullah, për të dy lindje ti ka thonë, i lindi Hasani njëherë, pastaj Hyseini, kër i gardë rëndi me lindë. Tha, si janë gjitha emnin Ali, tha, ja, Resulullah, luft, luft, luft. Tha, ja, ja, gabim, hiqë ja temën, tha. Harb i thejnë luft e sarapqe, harb. Ja, ja, hiqë ja temën. Po qysh me janë gjitë? Bukurësh, bukurësh. Pache, pache, bukurësh, s'ka luft. Sok, Allahu Gjelle Gjelaluhu nuk i dërgonë ligjet e veta qiellore në fytyrë të tokës për gjakderdhje. Marrni në mend këto fjalë. Allahu nuk i qon fet prej qiellit në tokë përmes pejgamberve për gjakderdhje. Andaj kur them na kur falem i keni ndëgju fjalën e fundit mas namazit, Allahumma antes salamu ve minkes salamu te barek te ja dhe el gjelali ve likram. O Zot, ti e paqëdhënës, rahatlëk dhënës, siguri dhënës, prej teje e kërkojmë, o i lartë madhruar.
Allahumma anta salam. Edhe përshëndetja në xhenet është me selam, selamun aleikum, tibtum fadkhuluha amini. Feja kjo, dini Allahut, kret çka të bëhet keq në këtë popullat, në njerëzimin ton, dini që është mësimi shejtanit e jo mësimi Rahmanit. Kur ka ardhë në Medinë, pju thot njerëzve, ja e Johannes, o ju njerëz, Medinë live. Kretë gjënat që i mësojmë, shumë varët ai që i mëson, që shi kuptan. Po ju thot, o ju njerëz. Kush e ka prit pejgamberin në Medinë, e kanë prit muslimantë. Se Medina akoma s'ka qenë kretë muslimane, vetëm që ata që jenë bo, jenë shpërngull, para pejgamberit që ju ka thonë shpërngull, nëse suni barbaloni, suni duroni zulumëve të Mekës, i kanë torturue, i kanë dënue, edhe kanë vdek, si familja e Ale Jasirit ka vdek, Sumeja Jasiri, Amari kanë vdek në Mekë, dëshmorë të partë të dinit islam. E ju ka dhonë lesh për ngull në më një vend që ka hurma. Medina ka qenë vend që ka hurma. Me ka është e shkret. Me ka është kret shkretira, rrethe për qarë, kret male. Të pa gjelbruara, male shkëmbuj. Kush e ka pritë, që e grupe kanë pritë që ka hinë islamin Medina? Mirë për kur ka ardhë pejgamberit Medina, që ka që ka folë? Ja e Johannesu, o ju njerëz, pëse si ju ka thonë, o ju musliman, po duhet me kuptu, ju ka thonë të gjithve, o musliman, o jahudi, o krishter, o pagan, ja e Johannes, kredve, se është mësus i njerëzimit, nuk ka mësus i një grupës, mësus i tër njerëzimit, profet i tër njerëzimit, o ju njerëz, e njerëz i kapon edhe jahudit, edhe krishtert, edhe pagant, edhe muslimant, edhe letket, shkatket në të mes. O ju njerëz, qëfar mësime? Jep një buk më hangër tjerë. Pse më dhanë buk? A s'kanë që tërpunat, a veç buk t'i me dhona. Aha, kjo veti e lartë është, atributi lartë është. Bugdhanje. A ke pa ai që ka dhonë iftar 100 vetë, 50 vetë, 200 vetë, ason krenare? Ti mi a pas dhonë dikuj një dark një iftar, asë je krenare tje? Prindi jëtë, nëna jëtë, me pas bon iftar të shpia jëtë, i ka thirë akrabat, akrabat tua, akrabat dvetit, pra pikana gruës, nënës, dhe pikana babës, e i ka bon bashkë, i ka dhanë bukë, aso krenaria kja? Po krenari, po që këtë uve ti? Nuk në krenari, veç ku më shku me lang. Në krenari, ku me dhanë. E ke po ajo dora që jep edhe ajo dora që mërë. Qëfar pozitë marin? Ajo dora që jep, a qështu jep, a qështu jep? Ajo dora që mërë, arri qështu, arri qështu? Ajo që merë rrgjëth qështu. Ajo që jepë rrgjëth qështu. Ajo që lypon, a qështu vjen, a qështu vjen. Qështu të bënë dorën, ajo që lypë, qështu të bënë? Jo, ajo që tjepë qështu të bënë, ajo që lypë, ajo të bënë qështu. A kini vrejtë. Vrejtë një duër të lypëseve që ka bëjtë. Cila dorë u ma krenare, tash, a që kje qështu, a që kje qështu. A ki dinë, vre? Kjo dinë l'Islam. Pra ndoj, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, dora dhënë se është ma e dashur të Allahu Gjelle Gjelalu, se dora marse. Pra e që e për është ma krenarë, sa e që hanë. A e që hanë të ti, kër ta për cjellish, cilë jo ma krenarë? Mështë të e që të ka ushqyje. Ka artë pejgamberin Medina dhe ju ka thonë, ja e Johannes, kredve, ushqenit të tjerit.
një e dyta, lidhë në farefisnin. Lidhë në farefisnin. Shka të ka bon të migja, agja, tezja, hala, pse nuk e du është jeta, farefisin tante? Motra, vlau, pse nuk i dënë tjeta? Valla që kur gjonë së më kanë bo, ama në shpitem e sytë zdu mjë po, asë për Bajram zdu mjë po. Asë zdu mjë shku kur, asë zdu me mardë kur. Na nuk jemi si bota përëndimore që nuk e bon zjarit as e vladi babën, as baba e vladi. Mësë shkem ma lartë, e qëtate dytë. Babë, birë, birë, babë. Na kemi zjaritin, vizitën, fise bilila, ka thënë pejgamberi, kush e bon vizit, zjarit, një vla, fise bilila, jo babë e në e vladë. Jo, një vla, ti mund ty, një vla besimtarë. E ka është përblimin të Allahu Gjelle Gjelalu me gjenet. Sepse me la që e delë në rrugë e pyten, ku jetë shku, të filani, qka ki e, ki borgjot, ka borgjot, një qa për lipish, shkri me pa fis e bilila. Allahu i qënë me la që selam, gëzo me gjenet, mas i pa interes, po e bëj ke zjarit. Gëzo, për gëzo me gjenet, mas i pa interes, po e bëj ke zjarit. Shiko që fa regula ki e ti me mua. O ju njerëz, ju ka thonë Medine, jep një bukë, lidhë në farefisni, falë një namaz natën dhe përshëndet një njerëzit, falë një namaz natën që t'jeni mirë në raport me Allahun Gjellë Gjellalu, e pastaj edhe përshëndet një të tjerët. Që të përshëndet janë që e kemi na, assalamu alaikum, kjo i përmbledh të gjitha përshëndetjit. Sa përshëndetje e gjenetit edhe e dynjas. Ajo nuk është Shqip. Asë nuk përkthehet Shqip let. Na i thajmë paqa Zotit qoftë për juve. Po më shmi thonë siguria qoftë. Ma nuk ka adekuate. Na kemi si cili kombë, ka përshëndetit e veta. Mirë dita, dobër danë, bonjour, good morning, good morning, good morning. Si cili kombë ka përshëndetit e veta. Gënajdin, ama, assalamu alaikum, është ajo e gjenetit. Assalamu alaikum, tëbëtum, fethulluha amini, pa që Allahut për juve, për punën e mirë që keni bo, hini në gjenet të siguruar. Të siguruar, aminin. Allahu Gjelle Gjelaluhu në bëftë për e gjenet lirë. Përçarja në mes vëllezërive, mes neve në përgjithësi, në mes vëllezërive në veçanti, përçarja, nuk i lejohet në asnjë mënyrë. Këmë një përmend juve një medhebet në islam, që ka janë. Medhebet janë shkolla juridike islame, medheb. Na këtu vendi jonë është përhapur medhebi hanefi. Kushon kjo medheb shkolla hanefite, qkan kjo shkoll, e imamit madh djetar, e cilje ka spjegua këtë din edhe o përhap fjala e ti, Ebu Hanife, Nu'man ibn Thabit, e ka pas emnin Nu'man ibn Thabitit. Shkolla ati e përhap edhe i thejnë shkolla juridike hanefive, hanefi, medheb në i thejnë popullor që gju teologike, medheb hanefi. Ka medheb shafi, ka medheb Maliki edhe ka medheb Hambeli. Këto jenë katër medhebet prej kur kanë ardhë para 1400 viteve e knena 1400 vjetë. Halas i kanë bose, këto jenë të formu me shkolla. Shiko, pejgamberi ka dhonë mësim, kur ka ardhë, po ka qenë gjdo gjën primitive në një mënyrë objektive dhe subjektive që shtohet në shkollë. Ama, mandej, jenë fërmua shkollat, jenë bo kushtët anikne, dhe shkollimët jenë bo. Si kur të na që kënë shkollat, a kënë e për shtëpia, dhe mjekësia në shpi. E kume shtrime operuat në shpi, kume gjithë kushtët ati në patron. Dhe kur bohan kushtët,
Vinë në laboratorët, vihen këto që aty në kërithot ecët për para. Këto shkolla e në formua mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam 100-150 vjetë. 100-150 vjetë. Se imam Shafia ka lejë 140 në hijretit. Mas Ebu Hanifës, dhe më thonë, mas mezhebit tonë, shkollës tonë juridike. E ta shformimi i këtyn e shkollimeve dhe ka hecë puna mare mirë. Edhe këto 4 shkollat që janë të pranume të katrat, në mes veti nuk janë të përqame, nuk janë të përqame. E unë kom jo dhonë disa shembuj, tash qysht nuk janë të përqame. Që me kuptu e namës mu përqame. Se që feja islame ka për qëllim unifikim, unitet, bashkim, jo përqarje. Shiko shka ka ndodhë në kohën e Hazreti Osmanit, radiallahu anhu, një shembull t'ja u japë, që ta kini si udhë rëfys. Jenë falë me një kohë që s'ka qenë hala vakti. Koha, hala s'ka ardhë. Ashtë në Sahih Bukhari, në librin matë mirin në libër që kemi historia islame mas Kuranit, o Sahih Bukhari, libri Sahih Bukharit. Ai që e ka ditë që son hala vakti, vetëm për mësë më u përqa o falë mas imamit, mësë më u përqa o falë. Mësë taj kër e ka ditë që së konë vakti, edhe njëherë o falë të shpia. E jo me kundështu, ja unë së falë mësë këty se son vakti edhe së falë. Mësë më ardhë në përqarje. Unë ju thëmë djemëve këtu, gjëmatit temë, ju kushini bat shpesht të nadini, kushini marral së nadini. Ata që jenë marral, finë kjo hoqat gjëmonë e zgatën shumë, shkën qëra gjamija falet, se zdo me interesuë me mësu di shka. Ta ka në shkile shka, hajtë bat shpet e shpet, që atë, ej, krije që atë i 5 minuta. E mu më thëjtë ti 5 gatish. Që është, një orë një avët më smartë, 35 minuta më smenguë, edhe që ka që s'ki sobërë, një orë një avët e kemi kretë, edhe to, ata shlim të apojmë 5 minuta, ata shlim kretë edhe gjumonë. I vrejë gjëmati se zdo me, na dojmë në market me hi me mu shumë, për fytë, a jo në gjami me hi e me mu shumë për kokë, për mentë, marketin eve në duhet, jo mentë. Libris në duhet, marketi veç për në duhet, e të ceja, hec, që ju kanë qelë bolë tashë për ju qilin, anë i këne mushni gërbat, mushni. Mësimi në duhet neve, edukimi në duhet shumë në duhet. Pra ne shka për ju thamë unë e juve, për mi u afruhe me u bo matë logikshme, matë arsyshme, mësë mu përqafë. Këto me dhebe se cila që jenë konë me zveti, kanë këta këtë mendim, këta nuk jenë të katër me dhebet për disa qeshtje sekundaret një mendimit, ka katër mendime. Të na, të me dhebi janë, me u falë na, e kemi obligim mashkujt për para, femnet për mas, më në u falë. Mashkujt për para, femnet për mas. Në qabë, kër shkësht në tavaf me bon haqëllëk, kështu në qabë, në internet e kini live, drejt për zrejt e kini. A ty femnet edhe për para, shka me bon a hanefit? Shmu falë në mas grave. A i me zhebi qeter për thot, a i në banë, a i lamë gratë më falë për para. Unë i në hanefit, që kamë, për duhet me dalë të shafit. Pse kështu për tham, t'ju tregoj se kjo është një autoban i gjanë. Po hec ka rritë ma shpet, del në trakën e parë. Po hec ma ka dalë, rrinë këtë parë. Toleranca vazhdojnë të jetë në islam. Ta thamë të kundër tënë, ta thëmë të kundër të një ju kuptonë, jo në ngërqë,
Jo është. Ska në gërç, gërç në islam s'ka. Mundet ty me t'kap gërçi. Ama në islam s'ka gërç, gërçin ty t'a liron mjeku, ku që kënë atje, një gjilë pranë t'a liron. Ama në islam s'ka gërç. Në islam ka zgjidhje. Të nanë me dhebin tonë, me u prek dora e femnes, pa qëllim, nuk prishet abdesi. Të me dhebi shafive prishet abdesi. Për shka me bo që në qabe prej kalabalekit mahë, prej këtë femne, pa qëllim, ja dora, ja koma to hecë. Ose në mashkujt atje në qabe, njën në krahë e marë në luët, njën në shpluët, që është në regula në haqë. Femne pa, një femën e huj pa dëshirë, pa dëshirën e saj, prej rëmujës ma dhe kalabalekit, të ka prej krahin. Shka po ishti hanefija, të ka prish abdesin të avafë. Jo, bëna thejmë dalisht të trakën e shafive, që si u prishet aty në dhe mreqet punë. Që sa këllaj. Që se ti pa abdesin e bështë, edhe pranohet arsia. Illa, kjo është më ardhë të jo të përqarja të coptimi. Këtë është më kësati më ardhë dheri të bashkime. Përqarja zbën me në shërbyje neve për më arritë të një mlëf të shkolla e dytë. Se njeri ju mas përqarjes, mas mos pajtimeve neve dyve, ngritë në zonat. Jo të jungë. Jo t'i unë, ngritën. Dikura fillon edhe gjaku më marë, nëzemi e pak më të madhe. Shejtani aty pak i alëshën edhe pak qeshmës. Fillojnë fjalet më të forta, më ofenduse. Edhe pak, shka bëhet? Vjen deri te përqarja. Shkalla ma e lartë të kacafytja edhe vjen deri të rrahja edhe deri të mbytja njëni tjetërit. Masit kryhet kjo proces, masit kryhet, mos Nairobi bëhet pishman. Amo për procesi i kryer është. Për shembull të marim, sot sa njeri është pishmanit që s'ka agjerua? Atyne që ja kanë agjeru Ramazanin, një thët e vetë kisha agjeru edhe unë, që ju e agjeru edhe majtët e kryfën, që asë nuk u dopsuot, asë nuk u zaiftuot, asë nuk u vërfruot, asë... Që shme të thonë e ty sot urime Bajrami, që shme të thonë? Ti i ke thonë para 29 ditëve ati urime Bajrami, se i ka rrasë. Që shme të thonë e sot? Që shme të thonë e ty Allah i të boftë kabul agjerimin e ati ti shme të thonë? Dhe ty të bëftë kabullë agjerimi. Qësh me folë, ha? Në s'pëduam përqarje. Në përqarje nuk pëduam. Përqarje, shkolla e parë. Ma ndaj vjen e dyta e treta deri të ma keqë, Allah i në rujtë. A ma shiko në përqarje që farë mësime marim në islam, në fejnë islamë. Në dytë mujë me konë, më s'mu pajtue. Në të dytë, unë s'pajtohëm ty që përmëndëshë, asë ti nuk pajtohësh unë që shpomendoj. E Kurani në thot, vajnë të nazatëm fishein, nëse ju jeni të përqam për një qeshtje, pa pajtu unë me zveti, këtë në Kurana ju pajtonë. Se keni zgjedhjen, mësë me pas zgjedhje, ngelim për të rjetën të u largua, njeri sa fillon të u largua, bëhët largë sa bëhët largë sa lindja e djelit me përëndimin e saj, sa lindje përëndim përqarja ftofje. Ama kur përqohësh këthejsh, mësu përqohaj. Nese vjen dhe të përqarja, përqarja mos pajtimi me një problem nuk do me thonë me bartë më lëth ndaj njëni tjetrit. T'ju të regoj raste konkrete për këtë punë. Davudi a.s. Hazreti Dauti me bëdjalin e vetë, Sulejmanin, nuk jenë pajtua për një mesele,
babe birë, të dytë profet kanë qenë. Është histori e gjatë, është histori e gjatë, kur njani në kohën e Sulejmanit, me delet e veta, me baktin e vetë, ja ka hangër, kretë bereqetin e filanit, arën, komplet, ja ka hangër me bakti. Fetfaja e Sulejmanit ka qenë tjetër, e Davudit ka qenë tjetër. Po e Davudit, kër ka qenë e djalit ti, pra e Sulejmanit, ka qenë ma e sakta. Nuk jenë pajtu, po nuk jenë, ata jo, si jenë pajtu për këtë qeshtje, po nuk jenë armiqësu. Ti më su pajto me mu, as unë me ty, më pse po armiqësohësh me mu, a unë me ty. A për kuptoni thelbin e meseles. Ti më su pajto, a më së të ndikoj më së pajtimi më arë deri te armiqësia. Së pajto, është më su pajto. Si jam me mendimin tonë, të asun me tonë, në asti me timë. Kër ka gjiku e Sulejmani a.s. ka qenë shumë i sakt. Allahu e ka mësua. Ka thënë këtë tokë që e kanë kullot baktia delet e filanit, të është s'ka mu pagua. Për shka në halli, këto dele le të kalojnë të pronari i dëmtuarit, le të ushqeje delit bëhat bereqeti sa ka qenë. Kërë të bëhet bërë qëti sa ka qenë, këtheja delet prapë. Allah i ka mësu pe i ka mbërt. Me lachet, kër jenë përqohë, me lachet, shpërqohën me zveti, kër me lachet nuk kanë epsh. Na kemi epsh, kojtje. Ki kojtje me hangër, ki kojtje me pas pare, ki kojtje me marë grua, ki kojtje me pas shtëpi, ki kojtje me konë president shteti, ki kojtje me konë punë të mirë, Kojtje, dëshira tua në botë. Ki shumë dëshira ki në dynja. Me lachet nuk kanë kësi dëshira. I kishë mbyt një njeri 99 vetë. Në hadith pejgamberit e kini të vërtet. 99 i ka mytë. Ka lip shpëtim. Me pas lip të ti, kishë thonë, a, ve ki 99, më ku përja luj. A, më ti kishë thonë, ku përja luj. Bile, kishë shabë, pak ma shumë, po une nuk e shabë. Ku përshkonë? I kishë thonë, shko të filon djetari. Kër ka shku, ka thonë, kam mytë 99, unë përdua me bote ube. A i djetarë konë në i qyrik. Në i gjysë. E turë që thënë, jarëm hoxha dini bozarë, gjysë hoxha të prishfejnë, edhe gjysë mjeku të prishnetin. Sënë të gjonë terapinë, të mytën me infuzion e gjilkonë, edhe në fund tëtë, si e për mua, hajtë për Beligradës e për Shkupë. Sënë gjendje me gjithë. Edhe shka o maketë, spajtohet, thëtë u në podi. U mërë marova. Edhe që është marova, s'marova, ma në fund tëtë, a fjetolësën, ose dhe një hoqë që shtu të banë. Me thonë, unë e zdi turpë, morë, veç foli. 99, të kom mytë, s'ka tha të obë për ty. S'ka të obë për mu, s'ka pëndim, e mytë 100. Me zdi s'ka të obë të ti, edhe ty për të frinjë. Kjo ka kalzu pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam. Pëllip një djetar, ka gjithë një djetar që i ka thonë, kamërë si s'ka, dera të obës është hapur. Allahu në gjendje, kretë mi kompenzuë domët, e mi përmirësuë problemet, kretë Allahu i kryërë. Qka me banë? Shko tha prej kësaj tokës, ku po bëjnë gjynahe shumë ti ku po jetësh, shko në këtë vendin tjetër, këtu bëjnë i badet shumë këj popullë. Këtu ku jeti mahalë gjynaheve, shko të mahala e se vapeve. Nisët kjo. Kër vjen këtu të kjo vend, i vjen vdekja dhe vdes. Ta shkën ardhë me lachet, me e marrë. 100 vetë ke vdek, ke mbytë po, në gjëhnem. Ama kjo nisë me bo të ube, kën ardhë ato të se vapit. Jo se kjo ka bo të ube i stikfari, të konë gjenetit, se ka bo pendim.
Tash këto për këte, këto për këte, ka me ngre këta, me ngre për gjysë me doa. Allahu Gjelle Gjelaluhu u a ka quë me lekve dy grupeve të melaqeve, s'kan epsh me e gjykuë situatën. Matën e prej këtu, deri këtu, prej këtu, deri këtu. Ka cila onë kam rinjë këj përsan, kish pas më rinjë ka kja ona që janisë, që përshkon atje. Ju ka takuë gjenetit, se ja ka falë Zotit. Po ata që i kam bytë, Allahu dim ditën e kiametit, qëfar kompenzimi ju bënë nazdi. Me laqet me zvetit, pa pajtu me dy grupe. Të pa pajtu me po, po jo të mlëfosura. Këtu e kam fjallën, se kam fjallën e ja kam bytë 100.000. Fjallën e kam. Me laqet që në pajtu e me zveti, ama nuk jenë mlëfos me zveti, mu rehe mu mytë, si kur na. Edhe na spajtohemi për një mesele, për një qeshtje. Po për më spajtim, s'duhet mi ngritë zonat, ngra zonin, ngra zonin. Na e po të mësimbe para hoqës kemë qëtu. A i ngra zonin, ki ngra zonin, ki ngra zonin, a i zonin, shejtoni të inzat, të i bo ma temperamenta, kur dalin të dira gjamis, kur i një shjetë, jenë duke u grishtuar, gapagup, gapagup. Shkejnë të boba, kemi hi në ringit boksit, pi gjamis. Ka një për gjëmatët gjamiave që rehen. Bile, ndështë ta diku i bo atë hoxak, asi, që thëjnë ati? Ha? Refer. Prrrr, nalu, dojo, hajde tash, për zditi. Vlazrit me zveti, ose vlazrit me zveti për nej megje, ose këshit me zveti, të një baba më ju bo refer me pipati. Hajde edhe njëherë dali, njështja për zditi. Nalu, nalu, se zvanë miraqështu, duhet veç për para më mshu, jo ka shpina. Ka përqarje më spajtime, ama ka gjumë që mundet më u gjithë, kjo në feja janë. Për arsye, sepse duhet të mbi mbretnoj vlaznilëku në islam. Unë njëherë i kom pasmarue një nevojtarit një shtëpi. Ati që përja mërëm shtëpin ishte ma poshtë, këshia ishë ma nëzë, pak, vendi kështu. Ta shkuro vendi qështu, kjo megja e përmishme fshetë të poshtë, e jo kjo përfunshme a përpjetë. A maj këshia i vinë kej notë, në pëse përja mërëm këti fukaraz, fukaraz në i përka qefë me e po, qështu. Ti me pas shpitre, falës, në më guqë. Dhe të shpëja mërëm, ardhim tha, këtu kë megja këti ka lujt, tha për këtu këtë. Këtë megja s'luan për pjetë, megja luan të poshtë, shqetë. A i vendi ishte poshtë, megja s'të shluan të poshtë, dhe jo për pjetë. Ja tha, kë megja këti ka lujt për pjetë, këdina, ka une. Më shërëmi bonë. Ta shaj fukaraj e shkret, pit ke një copë shpime, bo. Shkaj, bo, ku ka lujt, që këtu ka lujt. Ani thash na këtë murin e vjetër që pas ka lujt, të përpjet që pas ka shkua, ja ve murin për fundit, ta shqetërin këtën s'pe lujt. E, që ashtu po, thate me. Qka po mërë, e, për në mërë që ka që një copë. Që aton shëjtoni, për thot, ashtë, e jemi, ani që jemi. Masi e bëmë atë muri në shpinë, a tha jeti hoqë i drejtë. Unë hoqë i drejtë po, po ti ishtramë, se. Unë po i drejtë, amo ti ishtramë. Amo ti mundësh me më thonë mu i drejtë se në tokë të ti fukarasë. Pa ti shkonë tokë tonë, da je i drejtë që shtë. Ani, ani vla, se prej tokës dë njënës, një plomë, dy plomë, që ka që ki e zati ku të të futim në leje aty, a ke po? Ajo e qelin më të matë për me hinë santën ta. Ama ty, kur të të fusim edhe mu, këkër shpine si jam e zonë gjonë, se unë jam i gjonë, që është adhët i gjonë. Qëti në krakë, qëtu në 40 kur tje. Se në krakë duhet me të këtu, në krakë djaftë. Mësë tutë se të zemë. Mësë bonë më rakë se të zemë. Illa mësë më arë derit e përqarje. Nësa minuta është bajrami?
Ben size Katar'da. Ya mu parça? Ramazani fun dert. Kush keni qenë këtu, keni nije, kush s'keni qenë, se keni nije. Prej meje se keni nije, nështë ta keni nije do një është tjetër. Veqorit e këti Ramazanit janë 5 gjëra. Specifika, veqori. Që si ka që tërkush këto, veç la. E para, Allahu e shikon këtë ymet që po agjeron. E kon e shikon Allahu e mëshiron se dënën, e para. E dyta, goja e besimtarit në Ramazan, ma e këndshme të Allahu se era parfumit misk. Dy. E treta, me la që të bëjnë istikfar për ty, Allahu ti lutët me ti falë ty gjunahën në këtë mujë. Tre. E katërta, kjo punë për bëndë për Allah, për e lipim gjenetin në. Allahu i urdhënon gjenetin, stolisu hi e shoju se kanë me hi agjerusit në gjenet. Katër. E pesta, kur të bëhët në ata e fundit e Ramazanit, Allahu ja u falë më katët kretë i metit. Me i falë të dhe neve. Ta shjemin faljet më katëve, dë gjynahëve. Andaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Man sa me Ramadane, imanen, vahtisaben, gufire lehuma të këtë dëmëmin dhembi. Ai që agjeron Ramazanin me njetë për Allah, agjeron për Allah, për që tërkonë së agjerohet. Pre imanit agjeresh. Se edhish që është urdhën i Allahut një, duke logaritur se vapin veç piti. Kushta jep të ish përblimin që ka agjerua? Kërkushit. Ti gjatë ditës ke pas etje, uri, ai që ka punua fizikisht, o munua. Kush e do ta quaj që ashtu, saj se vaposht, dëm shpërblimin e kësaj vujtjes, kush e paguar? Veç Allahu Gjellëshanu. Andaj, jetësh në fund të Ramazanit, e inshallah e marim të Allahu subhanahu wa ta'ala sevapit. Ramazani shkoj, mas Ramazanit shka tash? Wallahi o vlazen, kalabalëku, numri madh, që ashtu i thejnë Shqip, po i thejmë tash me këtë gjumë që shpo folim sëtë, krijon ambient të bukur. Unë ka kam shkuar në për vendet tjera, nga se asë një iftarë se kam hangë në shpitajme këtë vit, ka kam shkuar në për qytetet tjera, mrenda dhe jashtë vendit, kretë kanë thënë, ju në Prizren, keni ambient, keni ambient, keni ambient, për arsye se ambient, nuk është ambient, keni ambient në Shatërvanë më nëjtë. Se gjamiat e zani, namazi, të ravija, gjithë natën qutë, njerëzimi, jemi munua si cili në dvetë vetën që shka me paracitë shka është më mirë. Tash më baro në Ramazani, shka të bëjmë tash? U kry Ramazani, tash shka të bëjmë? Vazhdojmë rrugën deri në Ramazanin ardhshë. Me ibadet, me pesko namazi, me namaz, me respekt prindve, me edukim të vladve, me shkollim, me. Edhe qka ma shumë, e kemi tash më njëherë, mas Bajramit, se kjo muj i thejnë që për vjen, muj Sheval, Sheval. Mas Bajramit janë edhe 6 ditë për agjerim, që të bohan 30 që, apo 29 që, apo 30 që i mujt Ramazan, edhe 6 ditët e pas Ramazanit, me nëzën se vapin e 360 ditëve, si me agjerua tër vitin. Ato fillojnë, si të mbaroje Bajrami 3 ditë, me njëherë fillojnë 6 ditët e Shevalit. Andaj ka thonë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, më nësa më Ramadane, aj që agjeron Ramazanin, edhe e kryrën mu, këtë mujt madhë bekuam, edhe i vazhdon edhe 6 ditët mas Ramazanit, ka në logarin e vetë, apo në kredin e vetë,
si kur me ja gjerua një vit tër vitit. Inshallah Allahi në i ka falë gabimet. Pra ndaj o vlëzër, mui Ramazanit me të mirat që i ka, në hoxhallarët, kretë në përgjëllësi hoxhallarët, edhe unë edhe kretë hoxhallarët që i ka populli janë, sa kanë fole, sa janë du fole, sa jemi të munua si cilin në drejtimin e vete, në orientimeve të ndryshme që kemi në popullat, pak kanë shtë. Andaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me dit ümmeti jam, shiko çfarë fjale kemi në islam, me dit ümmeti jam, se çka ka në këtë muaj të Ramazanit, çfarë të mira shka, kish me dëshirua me qenë e tër koha Ramazan, tër imri. Po Allah i se kalon me agjeruat tër imri, e agjeruam tash ditët e hajes. Ama me një fjalë tjetër që du me mbyllë tash këtë fjalën e sotit, një fjalë të Hazreti Umerit, këm jo përmend, të cilën e këm përmend këtu një gjuma, edhe sot me këta për e mbyllë fjalën e sotit. Ka thonë Hazreti Umeri, radiallahu anhu, një fjalë të cilën ka t'ju pëlqeje, me pas falë tërë kohën namazë, jo vetëm pes kohin, ku namazit, kretë ymrin me falë. Një, edhe me pas agjerua tër ymrin, jo vetëm Ramazanin. Dy, edhe me pas dhanë namën Zotit kretë pasurit. Tre, nuk e dojmë një një qetrin, s'kemi dobi prej këtyne që kaluar në ditën e kiametit. Allah i në qovë dashnin me zveti. Allah i ja u qovë dashnin me zveti. Mundonu inatin e shejtanit me shkel. Kur t'ju vjen inati, thuj, a'udhu billahi min e shejtanir rajim. A'udhu billahi, thuj, a'udhu billahi min e shejtanir rajim. Me falë tër ymrin, me agjerua tër ymrin, me dhanë tër pasurin, nuk e dëjmë një qetrin, s'ka dobi i piteje. Allah i nërvit. Që kjo në feja janë? Andaj, ka thonë alehi salatu e salam, lën të të khullu lë gjennet e hatta të uminu, sën hynin gjennet pa iman. Edhe imanin se kini pa e dashur një qetrin. Po t'ju të regoj formulën e dashuris, ka thonë për shëndet një qetrin. Allah i gjellëshanu hu në bëmë të kabul këta i badetër, në i falë të gabimet, në bëmë të bashkë, në shpëtoftë prej rëziceve, prej të lasheve, në familjet tona, në vatanin tonë, në farefisin tonë, në qytetet tona. Allah i gjellëshanu këtë popullë e bëmë të bashkë, e i bashkoftë së më shumë që të i përbalojnë vështërsive, smundjeve, sikleteve. Allah i gjellëshanu u gjithë umetin Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, e që të soft situatën, kretë botën e cila ka katandisur në për problemet e mëdha, Allahu Gjallë Gjallalu është për toftë kretë imetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që është interes, ve jo vetëm i tyne, interesi i përbashkët i mbar njerëzimin, Allahu Gjallë Gjallalu e që të soft situatën në çdo vend, aqulu qawli hadha ve estaghfirullaha li ve lekum,